Na shpia jonë kon 40, 54 rob. Jënë hjek krejt, jëm po s'unë i met, prej familjes teme, jashtë në une, më do vllaznit mi se e kanë lshu krejt. Krejt i kom disa ka për dvijeva, ka jënë ik, dhe dhe ma larg, në Gjermani. Mu kuj, unë e kum dhashtë venin, kur s'kum pas një më hjek. Kur hiq, se veni shnosh e konë. Për mua veni shnosh. Sot më një njej edhe me pa shës, asnjë nuk tutna që që i ri ma mirë se une. Më gjej e marrë 80 vjetë. Më gjej, s'ka vend që së mënyrën për Serbije, më gjej në këmë desh fort. Në të latin krejt, me i bo latin 10 rob nuk janë. Janë hjek krejt, e kanë lshu krejt. Krejt e kanë lshu, 20, 32 shpi në konë. Tek të ishte më reqit, ma në altë të shkolla e epër, e poshtë, dhe më të bërish, 32 shpi u konë Slatina. Krejt janë hjek. Shkolla largë, të në këtu e lëshuan. Se shkollat janë marua, këtu shkolla ka punë gjithë, po të e lëshuan populli. Me të largë, ka, hjek, u haqën krejt. Pse janë hjek, o? Vallaj, për shkollë, për shkollë. Se shkolla largë, mas pari. Udhë s'ka pas, kjo udhë u folë që 30 vjetë më marua, tek vjetja ka nisë më marua. E, këtu kanë shua për udhë mas forti. Udhë jo, shkollë jo, fëmija largë më shku në shkollë, në pallate konat e në shkollë, që kanë punë të një që dhaja, u hoqën shkollat, shkuan, shkollat punojnë edhe sot, po të na i ka gjanë nxënë, reja jeme mësuese, gjashtë nxënë si ka, se s'ka tjerë që jetojnë këtu. E kanë shumë fort. Reçica u konë 27 shpi, asnjë së sot. Se nërë kur as me punë tokën, as kur gja. Do me thonë veç shpia ju? Qëtu po, në Slatin tjera s'ka, i në hjek tonë. Veç për një kohë janë ata, se edhe ata hiqen krejt. Se i në shku ata do, kanë maru shpia, kanë ble shpia, ka mos. Veni pa gjenë, s'ka jetë, kur se kërkan. Dalun e vetën, dalë dhe në bjesh, tash që më të më s'ku mujta 2 vjetë, se krejt bjeshën e ka lërë, që 3 vjetë më botë, s'ku mujtë më dalë. Se kërkan, çfarë jetë atë? Kur se, veç bjeshk, e shkret. Bjeshk e mirë, bjeshk e shkret. Livadhet i ke, mana, livadhe, kështë e ta mi hektar, livadhe në konë, u kosetin krejt u punojnë tash, kërë kush u ras herë, u ras mal, u mali sa ora rritet. Këtu e ka shkatëro krejt, shpijat që në konë, ku 7 kulla i kemi pas, u kum pas kullën, 3 herë u kallë, ja kem qitë tapet kulmin, që kjo luft e prishi krejt, edhe së maru mos. Ati vetë i katon është në Kosovë, që i ka pas 7 kulla, në Daman, kulla në konë në dy katë, veç të merët, që këtu u lojshim, vishin gjanarët e Serbisë, 2, 40 metra nërmjet. Ky pari në edhe ke ka shuplak, pse fëllë? I dyti, pse po ikni edhe ka shuplak? Dy herë u rreshim, atë majën atje. Qaja krye bregu që ku largë, është kërshi u gjarit. Qaj lisë më i nalti që është 100 metra ma ne kufini. Kufini me Serbi, me Raselit. Qyre ku është, qyre ku maja, qyre ajo maja, qyre ajo maja atje, për që atje huduti. Kufini me Serbin, që për anej shkon edhe për qiknej, e vje qik të këthash atje në atë maje, e shkon për qashtu. Atëherë u marua me ato humkat, i kanë bo dheun tubë. Dheun tubë, ato se në pri shkurt. Ku është ajo?